Mirë se vini në botën emocionuese të programimit. Sot, programimi është një aftësi thelbësore që hap dyer të reja në çdo fushë. Nga aplikacionet që përdorim çdo ditë, te faqet e internetit dhe inteligjenca artificiale, gjithçka funksionon me kod. Mësimi i programimit ju jep një avantazh të madh në tregun e punës, duke ju ofruar mundësi të shumta karriere. Kompanitë kërkojnë vazhdimisht individ me aftësi programimi, duke ofruar paga të mira dhe një mjedis pune dinamik. Këto aftësi janë thelbësore për të krijuar dhe menaxhuar faqe interneti profesionale, siç bën Tekal.al, duke ndihmuar bizneset të rriten. Për shembull, zhvillimi i faqeve të internetit dhe aplikacioneve celulare është një fushë me kërkesë të lartë. Kjo përfshin krijimin e platformave digjitale që lidhin njerëzit dhe shërbimet, siç mund të jetë një faqe për libra apo një aplikacion për biznes. Për fillestarët, JavaScript është një zgjedhje e shkëlqyer për të nisur udhëtimin tuaj në programim. Është gjuha kryesore për zhvillimin e webit, duke ju lejuar të krijoni faqe interneti interaktive dhe dinamike. JavaScript është relativisht e lehtë për të mësuar dhe ka një komunitet të madh mbështetës, duke e bërë procesin mësimor më të thjeshtë. Mos u dekurajoni nga sfidat, çdo programues ka filluar nga zeroja. Me praktikë dhe përkushtim, ju do të ndërtoni aftësi të forta dhe do të arrini sukses. Jeni gati të filloni? Bashkohuni me ne në mësimin tjetër për të thelluar njohuritë tuaja në programim.